Da se rušom ne odgrada. Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi. Rezultatet e raundit të dytë të zgjedhjeve parlamentare në Francë ishin skenari surprizues dhe më i papritur. Fronti i Ri Popullor, koalicioni i majtë u rendit forcë e parë duke dërguar në vendin e tretë tubimin kombëtar të Marie Le Pen, forcën politike që sondazhet deri në minutën e fundit të mbylljes së procesit zgjedhor e tregonin fituese të këtyre zgjedhjeve. Sipas të dhënave në Asamblen Franceze prej 577 vendesh, duke se koalicioni Krau të majtë pritet të ketë 188 vende, alianca e Macron 161 vende dhe tubimi kombëtar i ekstremit të djathtë do të marrë 142 vende, pjesa e mbetur të kompartive të tjera. Së bashku ne do të shikojmë disa nga reagimet kryesore të cilat na vijnë nga bota virtuale, nëse ka pasur njerëz të cilët kanë reaguar të surprizuar apo të tjerë në fakt që kanë duar tërhiqur dhe popullin francez që kanë dhënë verdiktin e tyre. Teksa flasim për reagimin e presidentit Macron, ai ende nuk ka dhënë asnjë deklaratë dhe një fjalim i tij pritet gjatë ditës. Pallati Elize tha në mëngjesin e kësaj të hënës se presidenti Macron, i cili të martë niset për në Washington për të marrë pjesë në një samit të NATO-s, pret të mësoj strukturimin përfundimtar të asamblesë kombëtare për të shprehur publikisht mbi vendimet e nevojshme. Teksa flasim për reagime, kryeministri francez Gabriel Attal kërkoi dorëheqjen mëngjesin e kësaj të hënë përballë edhe presidentit, i cili e ka refuzuar atë. Pra, presidenti francez Emmanuel Macron refuzon dorëheqjen e kryeministrit Gabriel Attal. Ekstremet politike nuk kanë shumicë absolute, ka thënë në mbrëmjen e shtat korrikut Atal, fal vendosmërisë sonë dhe forcës së vlerave tona. Ne, centristët, kemi bërë 3 herë më shumë deputese sa ishte parashikuar në fillim të kësaj fushate. Te isha kryeministër ishte nderi jetësime, në mbrëmje e të dielës grupi politik që unë përfaqësoj nuk ka më shumicë, dhe mëngjesin e së hënës tet korrik do i dorëzoi presidentit dorëheqjen time, që vetëm edhe sipas informacioneve të fundit ka qenë presidenti francez Emmanuel Macron që e ka refuzuar këtë dorëheqje. Ndërkohë, udhëheqja e ekstremit të djath Marine Le Pen e partisë Stubimi Kombëtar ka shprehur në rrjetet sociale se batica po rritet, nuk u ngrit mjaftueshëm këtë herë, por vazhdon të rritet dhe për këtë arsye fitoria jon vetëm vonohet. Ka shumë nevojë për të zhgënjur nga një rezultat ku dyfishojmë numrin e deputetëve. Emmanuel Macron tani duhet të menaxhojë situatën që ai imponoi francezëve. Me të majtën, në realitet, me ndikimin nëse majtës ekstreme që udhëheq, nuk e di se si do ta bëj këtë, duke shperë se do të shihemi në vitin 2027. Jordan Bardella, kandidati për kryeministër 28 vjeçari nga tubimi kombëtar, ka shprehur se me forcë sem se privimi i milionave francezëve nga mundësia për të parë idetë tyre të sillen në pushtet nuk do të jenë kurrë një fat i zbatueshëm për Francën. Duke i deleguar fajin drejt për drejtë presidentit francez Emmanuel Macron, Bardella vjen fjalën e tij duke shprehur se jo thjesht e ka shtyr vendin drejt pasigurisë dhe paqëndrueshmërisë, e ka privuar popullin francez nga çdo përgjigje ndaj vështirësive të tyre të përditshme për më shumë muaj në vijim. Pra, duke vijuar që sfidat për francezët të rriten edhe në muajt në vijim. Në mes të një krize të fuqisë blerësme, pasigurinë dhe çrregullimin që godet rënd vendit, Francës i privohet një shumicë, një qeveri për të vepruar dhe për rrjedhoi nga një kurs i qartë për ta kthyer Francën. Qëndrojmë në reagimet e koalicionit së majt, koalicionit fitues, është Jean-Luc Mélenchon, nga partia së majtës Franca e Pamposhtur. Vullneti i popullit duhet respektuar rreptësisht. Humbja e presidentit dhe koalicionit të tij është konfirmuar qartë. Ai duhet ta pranojë humbjen e tij. Kryeministri duhet të shkojë, presidenti duhet të ftojë Frontin e Ri Popullor të qeverisë. Nga Partia Socialiste, pjesë e këtij koalicioni të majtë fitues në zgjedhjet parlamentare të Francës, ka reaguar Olivier Faure, i cili ka shprehur se ne duhet të bëjmë maksimumin për të ribashkuar vendin. Tubimi kombëtar kishte bërë zgjedhjen për të ndarë qytetarët francezë nga njëri tjetri. Ne duhet ta kthejmë vendin në një rrugë të qartë dhe Fronti i Ri Popullor, ky koalicion i majtë, duhet të marrë drejtimin në këtë kapitull të ri të historisë sonë. Ndërkohë që ish presidenti i Partisë Socialiste të Francës, François Hollande, ka shprehur se Fronti i Ri Popullor duhet të kuptojë se çfarë duhet të bëjë sot. Është partia më e fortë në Asamblenë Kombëtare, nuk ka një shumicë absolute, ka një shumicë relative. Eduard Philippe, ish kryeministër dhe udhëheqës i partisë qendrore Horizon, ka shprehur se ne duhet të dëgjojmë vendin.
të shohim botën dhe realitetin në fytyrë dhe të punojmë shumë për t'i propozuar popullit francez një projekt koherent dhe solid. Kjo punë, jam gati të them, nuk mund të jetë punë e një njeriu vetëm apo një grupi të vogël ekspertësh. Ajo duhet të bashkojë gamën më të gjerë të mundshme të inteligjencës dhe përvojës. Kredibiliteti i vendit tonë mund të dëmtohet nga kjo dhe forcat politike centriste duhet pa kompromis të bëjë një marrëveshje për të stabilizuar politikën, por pa Francën, partinë Franca e pamposhtur. Partinë e Jean-Luc Mélenchon. Enfin, l'ancienne majorité président Mélenchon. Reagime pa tjetër kanë ardhur edhe nga liderët botëror. E do të ndalemi në atë të kancelarit gjerman Olaf Scholz, i cili është shprehur i lehtësuar në deklaratën e tij së parë publike në rrjetet sociale në X, aty ku ka shprehur se pikërisht si pasojë këtyre rezultateve, unë jam i lehtësuar dhe e shoh si një lajm të mirë për misin franko-gjermane, detyra tani është të formohet në mënyrë konstruktive një qeveri gjithashtu në interes të një bashkimi evropian më të fortë. Për para votimit, rikujtojmë se Scholz shprehur shqetësimin për një fitore të mundshme të tubimit kombëtar të ekstremit të djathtë të Marine Le Pen, dhe tha se shpresonte që partitë që nuk janë Le Pen do të fitojnë. Ndërkohë, deklarata e parë që erdhi në mediat sociale, më njëherë pas edhe publikimit të rezultateve të para në mbrëmjen e 7 korrikut, na erdhi pikërisht edhe nga kryeministri polak Donald Tusk, i cili deklaroi se në Paris shfaqet entuziazëm, në Moskë zhgënjim, në Kiev lehtësim, mjaft për të qenë të lumtur në Varshavë. Dhe për të përfunduar disa nga reagimet të cilat në linjë ndërkombëtarët, shohim edhe pikërisht postimin e Komisionerit Europian për Ekonominë, Paolo Gentiloni, i cili ka shprehur rrok të Republika. Dhe kjo ka qenë një përmbledhje e reagimeve nga politikanët francezë, liderët botëror, pikërisht edhe teksa jemi në priftje të përfundimit edhe të rezultateve, rezultatet të përfunduar që dalin, qarkullojnë edhe në media ndërkombëtare dhe jo vetëm, dhe të komentohen në botën virtuale, por jo vetëm këta. Ka pasur edhe shumë reagime të tjera. Midis atyre që kanë falënderuar bashkombësit votues për dalimin e përparimit të tubimit kombëtar të ekstremit të djathtë të udhëhequr nga Marine Le Pen, ishin edhe futbollist francez si mbrojtësi i Liverpoolit Ibrahima Konate, Marcus Thuram i Interit, lojtarët e Barcelonës Jules Kond dhe Osman Dembele, si edhe Tchouameni i Real Madridit. I shohim një nga një postimet e tyre. Tchouameni ka postuar në X rroft fitoria e popullit. Konde tha se lehtësimi i tij për rezultatin ishte i barabartë me atë të shqetësimeve të tij në drejtim përpara në votim, urime të gjithë popullit francez, i cili u mobilizua në mënyrë që ky vend i bukur që është Franca të mos e gjente veten të qeverisur nga e djathta ekstreme. Dembele ka postuar një foto të tij duke buzëqeshur dhe më pas një grafik i ndarjes së votimit në story në Instagram. Thuram ka postuar sërish në Instagram këto fjalë: urime të gjithë atyre që u përgjigjen rrezikut mbi vendin tonë të bukur. Rrof diversiteti, rrof Republika, rrof Franca, lufta vazhdon. Ndërkohë që Ibrahima Konate ka bërë postim me emoji. Por, duke festuar fitoren e zgjedhjeve, Mélenchon tregoi gatishmërinë e tij për të formuar një qeveri, duke e pohuar se do të kemi një kryeministër nga Fronti i Ri Popullor. Ai theksoi mundësinë që vendimet e rëndësishme të merren me dekret, si në Frontin Kombëtar ashtu edhe në atë ndërkombëtar, duke theksuar se njohja e shtetit të Palestinës do të ishte një nga veprimet e tyre të para sa më shpejt të jetë e mundur. Gjithashtu, do të flasim edhe për protestat e mira qytetarëve që u mblodhën në mbrëmjen e së diellës. Ajo që ishte parashikuar si protest që u kthye më pas në fest. Kjo video është bërë virale në botën virtuale pasi tregon një numër të jashtëzakonshëm të flamujve të Palestinës. Sipas edhe një deklarate të zëdhënësit të Kremlinit Dimitër Peskov, sipas televizionit shtetëror TASS, ai ka shprehur se për Rusinë është padyshim më mirë që fitojnë ato forca politike që do të ishin mbështetëse të përpjekjeve për të rivendosur marrëdhëniet tona dypalëshe. Por deri më tani ne nuk shohim një vullnet politik kaq të shprehur qartë tek askush, prandaj ne nuk ushqejmë ndonjë shpresë apo iluzion të veçantë në këtë drejtim. Por video të tjera, të cilat ne vinë sërish nga kjo protestë kthyer në fest të së diellës 7 korrik, janë mbështetësit e së majtës, të cilët po festonin fitoren e tyre në këto zgjedhje parlamentare, ndonë se për të formuar qeverinë do të kenë nevojë për koalicion. Qytetarët francezë, teksa festonin humbjen e së djathtës ekstreme, prohorisnin frazën "të gjithë i urrejmë fashistët". Jean-Luc Mélenchon, me shumë gjasa do të jetë kryeministri i ri i Francës, i zgjedhur nga grupimi politik i Frontit të Ri Popullor,
dhe rekrutojmë se në fjallën e tia i tha se një qeveri e majtë do të bëj bashkë njerëzit e Francës. Dhe për të përfunduar, do të shohim të informacionet të reja të cilat në vinë nga vendi nga Shqipëria. Ka të bëj pikërisht edhe me regjistrimet online për klasat e para dhe të dhjeta në platformën online i Elbenia, të cilat janë hapur këtë të hënë për regjistrimin e nxënësve për vitin shkollor 2024-2025. Afatet e regjistrimit janë unifikuar për të gjitha nivellet e arsimit para universitar dhe zgjeruar si afat nga datat 8 korrik deri më 31 gusht, duke i dhënë prindërve mundësinë të regjistrojnë fëmijët në kohën më të përshtatshme për ta. Nxënësit i lejohet të regjistrohet në institucionin arsimor publik që mbulon vend banimin e personit që ushtron përgjegjësinë prindërore të nxënësit. Hartat e mbulimit të territorit, e miratuar nga njësia vendore, e respektohet gjatë regjistrimit të klasës të nxënësve në klasën e parë dhe dokumentacioni i nevojshëm është ai i kujdestarit ligjor, i kujdestarisë ligjore, vetëm në raste kur aplikimi për regjistrim kryhet nga personi që ka kujdestarinë ligjore. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund të na gjeni në platformat tona sociale në Facebook, Instagram dhe YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të na ndiqni në web faqen tona abcnews.al, por gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirëpafshim. Je prohetje. Një pa të shirushëm, nëtë gada.